Ju duket normale që ndërkohë që në nivel temi qendror, parlamenti etj. Etj. Arrijeni dakordsi politike, votohen ligje thuajse në mënyrë konsensuale midis dy grupeve më të mëdha, padyshim majorancës së stërzieruar tuaj plus grupit të foltorës, e ndërkohë vazhdohet ajo lloj betese. Unë nuk kam kundër protestës, themi sinqert. Protesta i bën mirë demokracisë, bën mirë dhe juve që temi administroni pushtetin që ju japin njerëzit me votë. Po ajo lloj proteste, ajo lloj proteste ju duket normale që ndërkohë që në nivel qendror jemi vaje grur. Se vaje grur quaj rezultatet e parlamentit, unë nuk quaj cicmicet që bëjnë deputetët përballë njëri tjetrit. Ajo që ditë them është që është një lajm i mirë për Shqipërinë, që në parlament nuk hidhet më shashka edhe flakë. Po hidhet e ju pra. Dakor, ajo është jo normale. Kështu që me shpresë edhe aty do mizotroj një mendje kthjellët, po të kesh vendime të ndihmës ekonomike. Dhe këta që ulërasin për varfrin për ditë Saliumi Ilirin, të mos lënë gratë që të futen dhe të votojnë, na detyrojnë ta bëjmë online. Unë njerëzit pa ndihmë ekonomike nuk do t'i lëm. Njerëzit pa asistencën nuk do t'i lëm. Pa bonusin e qiras nuk do t'i lëm. Pa shtëpitë tërmetin nuk do t'i lëm. Sigurisht dhe pa respektuar Elia Metin nuk do t'i lëm qytetin. Edhe pa vendosur një rrugë me emrin e Renzi Hoxhës, se ajo atë ditë, caktuar atë ditë, pra ndryshuar nga e premtja në të martë, duke ditur që kishte vlerësim për Elia Metin dhe Renzi Hoxhën, ky ishte vendim politik se ti e ke vënë re, ata mbarojnë aty dhe rrinë si guak se nuk e din kur është tjetra. Shkojnë ke rruga tjetër, thonë poshtë spaku, lironi babin dhe pastaj marrin udhëzimet kur do jetë. Pra, nuk është një grup ai me mendje që vendos. Praktikisht shkojnë tek ai balkoni i Julietës dhe aty marrin porositë të radhës. Kështu që kjo është thellësisht politike. Ju bëni një ftesë pra. Humbi Bashkinë e Tiranës me rezultatin më të thellë të mundshëm. Megjithatë, që parlamenti ashtu si fillon dhe mbaron. Që parlamenti ai ashtu e mori, ashtu ta lindte. Patjetër. Tani që parlamenti është në një situatë të qetë, kjo duhet të kthehet jo përjashtim nga rregull, duhet të kthehet në rregull. Ishte kjo arsye pse u bët një lloj ftese dje sërish gjatë festimeve të Pashkës, që thatë ka ardhur koha që të bashkëpunojmë njëri tjetrin që të sepse vendimet që merr bashkia janë shumë pak politike se vendimet që merr parlamenti. Pjesa më e madhe janë vendime sociale. Ndoshta njerëzit nuk e dinë, por ne paguajmë për rreth 3000 familje që ra prej tërmetit. Për disa të tjerë, për shembull, me gjithë respektin për kolektën e mi të bashkive të tjera, po nuk ka njerëz që flejnë rrugë në Tiranë. Qarta si dikush merret në mënyrë shumë serioze dhe kolekt bashkisë në mënyrë shumë serioze adresojnë çdo rast dhe bëjnë menaxhimin e çdo situate të vështirë. Pra Bashkia e Tiranës shumicën e vendimeve i ka sociale. Sigurisht, unë e kuptoj kur të mbaroj dhe kopshë botani, kur të mbaroj dhe zgjatimi i lanës, kur të mbaroj dhe fundi bulevardit do jenë në pikë për atë që i çoj këto projekte përpara dhe që i bëri këto betejë. Por unë besoj që ata vetë, qoftë edhe ai që del aty ka i balkonin e tij, është bërë më i pasur sot. Ta jo shtëpi. Po ja ti me dorë. Unë i pres me molotov. Është bërë më i pasur sot, është trefishuar vlera e pronës, fakti që u ndërtua shkolla Kosova dhe nuk ngeli sheshi i pallatit që po përgatiteshin të jepnin. Kështu që në këtë sens dhe kundërshtarët tan jetojnë më mirë sot, se ju vlen më shumë çdo aset që kanë në qytet që po lulzon. Nëse nuk kanë sy të shohin këto rezultate, të garantoj që për pjesën dërmuese të këtij qyteti kanë sy të shohin, kanë vesh të dëgjojnë dhe më kanë dhënë dhe zemër që kompenson gjithçka tjetër për të më dhënë energji të vazhdoj përpara, mos dorëzoj.